And I believe what is right also now is that we continue to stand with people in Kosovo in order that the future of Kosovo is fully aligned with the merits of its people. There's so much happening here that is good, that is positive, that has lessons for the world and not just for the people of Kosovo. And I look forward to the day when Kosovo, as a sovereign and independent nation, is properly anchored within the family of Europe. Demokratike do të kujtoj për herë kumbimin e fjalëve. Citoj, kjo është thjesht gjëja e duhur për ta bërë. Fjalë të thëna nga Zoti Blair 25 vjet më parë, kur e ftonte botën demokratike të bashkëngjiteshin atij për të ndaluar krimet e lahtarshme të regjimit të Miloševićit në Kosovë. 25 vite më pas dhe çdo ditë nga ajo, ne ju themi faleminderit. Faleminderit Sir Tony Blair që përkundër sfidave ju orientuat kompasin e historisë në anën e mbrojtjes së vlerave që kanë përcaktuar kapitujt më të lavdishëm të historisë njerëzore.